Pasqyra e shtypi të kësaj dite të entet, datës 8 dhjetor 2022, do të filloj me gazetën Panorama. Sulmi në protest, goditja e Berishës, Arben Imami, ja përgjegjësia Edi Ramës. Goditja e kreu të Partisë Demokratike, ish ministri i mbrojtjes, Berisha denoncoi aferën e portit Durrësit, ku janë përfshirë politikanë të dy partive, të PD-së së vjetër dhe PS-s. Edmond Tube, jam i skandalizuar. Të gjitha dyert e shtetit janë hapur dhunës. U godit një ish president, një ish kryeministër, një kryetar partie ka rënë dinjitetin e shtetit shqiptar demokracisë. Për më shumë në faqen 3. Ambasadoria Yuri Kim takon presidentin Begaj, Shtetet Bashkuara ju mbështesin në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Mirënjohje për mikpritjen e Shqipërisë në samitin e Bashkimit Evropian Ballkani Perëndimor në faqen 8. Edi Rama hedh në erë Prestige Resort, FSH, darovitë 6 milion dollar pagar për fshatrat turistik. Institucioni që drejtohet nga Dritana Golli ka hapur 4 procedura tenderimi, në një nga tenderat ka marrë pjesë vetëm një kompani. Për më shumë në faqen 9 të gazetës Panorama. Ishi burgosuri politik Simon Miraka, shëmbja e Prestige, hakmarje Edi Ramës, Shqipëria në rrezik në faqen 4. Po më për të njëtën temë, prisja e Prestiz, flasin qytetarët, cënohet fjale e lirë, një gjë e tillë e bëjnë vetëm talebanët në faqen 5. Dosje, arsyet pse zgjodhëm aleatët Ibrahim Biçakun dhe Xhafer Devën për projektin Gjerman, do shkrim i ambasadorit të Gjermanisë në faqen 18 dhe 19. Opinionet e ditës sot me në gazetën Panorama nga shkrimtari Zia Çela në faqen 21, sa bukur dhe sa turp, o Zot. Nga Artan Fuga në faqen 21, dhuna fizike dhe dhuna politike. Vijojmë tani me titull kryesor të gazetës shqiptare. Titulli i madh i kësaj gazete është qytetarët prishja e Prestige Resort, hakmarje e Edi Ramës. Kryeministri ka në dorë gjitha pushtetet, revolta e njerëzve në News 24 u godit në mënyrë të shëmtuar një biznes i lishëm dhe fjala e lirë. Shëmbja e Prestige Resort, dënimi lirisë së shtypit më kujton diktaturën, Edmond Tupja për Edi Ramën, veprim prej të marri e ka vizituar vetë. Fijojmë më tej, reagimet për grushtin ndaj kreut Partisë Demokratike, opozita e bashkuar, sulmin ndaj Berishës, akti dhunshëm që vjen nga gjua Edi Ramës. PD, sulmues i Berishës, informator i policisë, Komiteti Shqiptar i Helsingit, prokuroria të kryej hetimet. Po kështu jepen në reagimet e Josefina Topallit, Besnik Mustafajt, Arben Imamit, Klevis Balliut, Rudina Ajdarit dhe Petrit Vasilit, për më shumë pra në faqen 3. Në krye të gazetës shqiptare, opinionet e ditës së sotme nga Gjergj Rebara, oportunist apo viktima të trafikut. Parlamenti Britanik debaton emigrimin shqiptar në faqen 20. Në faqen 21 nga Andi Bejtja, 78 vjeçari në ëndërmarkthet e tuaja, në brëndësi të kësaj gazete. Vijoj me titujt e gazetës Fjala. Samiti bëhe Ballkani Perëndimor, Edi Rama jep vlerësimet në Bruxelles. Kryeministri Edi Rama, një ditë pasi priti liderët e vendeve të Bashkimit Evropian samitin me Ballkanin Perëndimor, udhtoi drejt Bruxellit ku dha mesazhe të tjera për këtë eveniment që duket si pikë e madhe kthese për të gjashtë vendet ballkanike që kërkojnë integrimin. Edi Rama, rreziku rus është real, por në Shqipëri nuk gjen vend. Për më shumë në faqen 2. Në kryet, gazetës Fjala, Kosovë, presidenca, shtyrja e zgjedhjeve vetëm pas vlerësimit nga organet e sigurisë, në faqen 5. Transparenca e fondeve, KQZ, Gjob, PS-s dhe PD-s shpëton vetëm ish LSI në faqen 3. Situata arrestohen 25 antarë të grupit që dyshojë që po planifikon të grushtetin në Gjermani, në faqen 5. I rikthemi zhvillimeve vendore, grushtoi Berishën dy akuza për 31 vjeçarin Shehu, një ditë pas sulmit. Prokuroria e Tiranës ngriti akuzën e goditjes për shkak detyrës dhe plagoses let me dashje ndaj 31 vjeçarit Gerti Shehu, i cili qelloi me grush në fytyrë kreun demokrat Sali Berisha në nisjet protestës të së martës. Berisha është mangdalit publike, por reagon në rrjetet sociale, demokratët vijojnë me akuzat se sulmi u përgatit nga Edi Rama. Për më shumë në faqen 4. Po ashtu, sot do të keni dhe suplementin Fjala Sport nga faqen 9 dhe në faqen 12.
titujt kryesor të kësaj speciale, Gjermania, Spanja, Belgjika, skuadrat e mëdha që ushuan nga modestët, dhe Luis Enrique, Maroku ishte më mirë se sa ne na kushtuan 11 metrësh. Vijojmë tani me titujt e gazetës Standard. Shkrimi në Bild, vëndi ka probleme serioze me zgjedhjet. Gazeta më e madhe në Europë, Shqipëria një narkoshtet ku lideri opozitar sulmohet gjatë samitit të Bashkimit Evropian. Për më shumë në faqen 3. Gazeta e njohur amerikane Politico, hyrja në Bashkimin Evropian mbetet e largët, sulmi ndaj liderit opozitar tregon tensionet e brendshme politike në faqen 6. Me banorët e njësisë 5, Ilir Meta, llogaridhënia dhe shërbimi me prulësi do na udhëheqë në çdo vendimarrje. Ekspertët shkrues të reformës jo pjesë e drejtësisë, farsa me angazhimin e 2016-s, Begaj firmos dekretin, Ibrahimi emërohet antar i gjykatës kushtetuese. Për më shumë, pra gjitha këto shkrimin në faqen 2. Porti i ri i Durrësit nisë shitjet në ajër, 110.000 euro një garsoniere që ende nuk është ndërtuar në faqen 9. Partia Demokratike, Floriana Garo, porosicit dhe organizatorët kanë vënë në lëvizje makinerinë e mashtrimeve për të mbuluar sulmin në faqen 4. Petrit Vasili, drejtësia të veproj dhe të zbartë të vërtetën do jemi përballë Edi Ramës deri në fund në faqen 6. Samiti Varosi Nisman Vlahovic, hetimi ndaj Varhalit përkon me reagimet kundër Ballkanit të hapur në faqen 2. Në kryet gazetës Standard, partia në Itali, Forza Italia dënon sulmin ndaj Berishës i papranueshëm tetojnë lidhjet e autorit në faqen 4. Reagimi Arbeni Bami për sulmin ndaj Sali Berishës, akti pastër dhune i mirë menduar dhe me prapavi politike në faqen 2. Në kryet gazetës Standard, televizioni më i madh në Shtetet e Bashkuara Fox News, lideri opozitës së djathtë shqiptare sulmohet gjatë protestës kundër qeverisë në faqen 5. Zona e mbrojtur vjosë në Nart, Komiteti i Konventës së Bernës kërkon pezullimin e punimeve për aeroportin e Vlorës në faqen 2. Vijojmë tani me titull kryesor të gazetës Tema. Berisha refuzon të dëshmojë në polici për rrahjen e tij, kërkon vetgjyqësi në faqen 4 dhe 5 të gazetës Tema. Ish truproja e Berishës tregon se ku gaboi siguria. As Meta nuk duhet t'i afroj, Berisha nuk ka lidhje me godit, Rama nuk ka lidhje me goditjen e tij. Tur për ata që nuk e mbrojtën dot, unë i dola Zot dhe në 97-ën, për më shumë faqen 6 dhe 7. Besnik Mustafaj, Berisha ura nga Rama, tani pris një reagim nga opozita. U shqetësova pse krerët Bashkimit Evropian nuk reaguan dhe nuk than asnjë fjalë për rrahjen e Berishës në faqen 4. Dosje nga periudha e komunizmit, akuzat e Enverit që kur ishte feçorsheu në Peshkopi, partia e ka sinjalizuar Kadriun për imoralitetin e tij, mirë po, ai me dorën e tij ka shkruar për më shumë faqen 10 dhe 11. Në kryet gazetës Tema, një ditë do bëj diçka dhe do bëhemi famshëm. Miqtët tregojnë jetën e Gert Sheut në faqen 3. Ish truproi Fatos Nanës urrëtie për ty komandant Saliu në zëvendësove me militant në faqen 6. Si për ditë, rubrika satirike antena brenda familjes, Muli zbulon skenarin e Ramës për të fshehur vrasjen e doktorit. Editoriali për sot firmoset nga drejtori gazetës Tema Mero Baze, dhunimi Sali Berishës dhe përdhunimi drejtësisë në faqen 8. Nga Ardit Rada do të lexoni ku ishte Ilir Meta që i bie më të fortit kur ja hodhën në kaut pikën e tij të dobët në faqen 8 dhe 9. Dhe nga Mustafa Nano në faqen 9 skandali është se nuk i shqetëson dhuna, por vetëm fakti që është dhunuar Berisha. Vjoj mëtej me titull kryesor të gazetës Koha Ditore. Tensionet në veri, skenari për zgjedhjet si ai për targat. Incidentet armatosura vënë në dyshim mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme vendore në veri. Pas sulmit me bomba në zyrat e Komisionit Komunal të zgjedhjeve, Shtetet Bashkuara kanë vlerësuar se nuk ka kushte që zgjedhjet lokale të mbahen në fund të këtij muaji në 4 komunat e veriut të Kosovës. Edhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve janë shprehur skeptik për mbarvajtjen e procesit si rezultat i presioneve që po u bëhet edhe kandidatëve për zgjedhje. Ndërkohë, autoritetet e Kosovës në pritje të raporteve të organeve të sigurisë ende nuk kanë vendosur
nëse duhet të rriqen nga fati ligjor i vendosë për zgjedhje, proces ky që u imponua pas dorëheqjes së kryetarëve të tyre në shenjë revolte për vendimin e qeverisë për ndalimin e përdorimit të targave ilegale. Raporton për më shumë Valbona Bytyçi, ndërkohë fotoja e ditës që është pikërisht realizuar nga Driton Paçarada ka këtë diçitur. Sulmet armatosura në drejtim zyrave të komisioneve komunale zgjedhore në Zubim, Potok dhe në Mitrovic të Veriut janë realizuar të martën nga grupe që ministri i punëve të brendshme Xhelal Zveçla i ka quajtur terroriste. Në pjesën veriore të Kosovës është raportuar se tilla veprime ka patur edhe të mërkurën në lagjin e Boshnjakëve në veri të Mitrovicës të banuar edhe me shqiptar. Sipas policisë Kosovës janë dëgjuar dy shpërthime por pa pasoja në njerëz. Shteti braktis dhe lë paroj prej Kalasë Prizrenit deri tek Ulpiana. Mungesa e stafit rrezikon monumentet dhe institucionet e trashëgimnisë kulturore. Raporton Shaban Maxharaj në faqen e parë vijuar në atë të 12. Serbia gjobitet nga FIFA për Kosovën në faqen 18. Në kryet gazetës Koha Ditore, 21 vjet burgim për dy të akuzuarit për vjedhjen nga Thesari në faqen 2. Hovenier, korrupsioni nga dalson zhvillimin ekonomik në të njëjtën faqe. Saranda Ramaj e kohës shpallet gazetare e vitit në faqen 5. Gjermania shmang një gru shteti në faqen 6 të gazetës Koha Ditore. E fundit gazetë për sot është Panorama Sport. Stoli i Kombëtares daja në balotazh me Kambjason. Ekskluzive pra paskenet e orëve të fundit zvoglohet rrethi i kandidatëve për trener. Argentina si dhe 56 vjeçari shqiptar në bisedime të avancuara me Federatën Shqiptare të Futbollit. Për më shumë në faqen 21. Gola si në botror, Tirana super kampione. Nga faqja 2 dhe në faqen 11 një speciale për super kupën e ditës djeshme, përfunduar me fitore në kryeqytetasve me rezultatin 3-2. Bugjelaj, kam emrin e Maldinit, Partizani, ëndër, rëfet zbulimi sezonit tek të kujt, Bitri më kritikon më shumë, bëhem si trashi në faqen 17. Mes fushori, iku nga Kuksi, Moraesh, drejt Skënderbeut në faqen 19. Tani i kthehemi zhvillimeve nga ndeshjet e botërore, që në fakt edhe dje dhe sot janë pushim. Argentina, rekordmeni Messi, ja 12 shifrat maramëndse të pleshtit në faqen 5. Holanda, Van Dijk, kërcënon Leon, kam një plan si të ndalë në faqen 4. Kapiteni Thiago Silva, Brazili nuk e një frikën Neymar më i forti në faqen 2 dhe 3. Franca, 250 gola dhe shumë miliona, ja planeti Mbappe në faqen 6. Çerek finalja, çmëndurim me biletat, 10.000 pound për Anglin në faqen 7. Dhe Gjermania, Flik, konfirmohet në stol, fitoj me Europianin 2024 në faqen 11. Këto pra ishin titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme, me njëherë fjalën koleges Romina Brau.